Pas marrjes së njoftimit se në fshatin Morav, Korçë, disa shtetas po konfliktoheshin me njëri tjetrin, njëri prej tyre dispononte dhe armë zjarri dhe si pasojë konflikti mund të përshkallëzohej në përdorimin e armëve të zjarrit, shërbimet e policisë kanë shkuar menjëherë në adresën e dhënë. Fal reagimit në kohë, u bë e mundur kapja dhe arrestimin e flagrancë e autorëve të dyshuar të ngjarjes shtetasve LG 19 vjeç, banues në fshatin Morav, dhe KL 16 vjeç, banues në Korçë. Këta shtetas janë konfliktuar për motive të dobta me shtetasin MF dhe gjatë konfliktit shtetasi KL dyshohet se ka qelluar me armëzjarrin në drejtim të lokalit të shtetasit MF, pa shkaktuar dëme në njerëz dhe më pas është larguar nga vendngjarja. Në vijim të veprimeve të mëtejshme procedurale, forcat e policisë pasi ndaluan dy të rinjtë lart përmendur, kanë ushtruar kontroll në afërsi të vendit ku kishte ndodhur konflikti dhe si rezultat gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri tip pistolet me municion luftarak, të cilët dyshohen se i përkasin shtetasit KL. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorisë pranë qytetit të shkallës së parë Korçë për veprime të mëtejshme hetimore.